Takojmë sërish së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Kryeprokurori i ri Olsian Çela nis punën duke kërkuar hetim sa më të shpejt për ndërtimet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Çela theksoi se njerëzit presin drejtësi pas kësaj ngjarje tragjike. Kryeministri Rama tha sot se 60 firma ndërtimi në Durrës janë në hetim për cilësinë e dobët të punimeve. Administrata shtetërore nuk do të marrë shpërblime për festat e fundvitit. Kryeministri u kërkoi ministrave të qëndrojnë afër të prekurve nga tërmeti. Drejtori i policisë Ardi Veliu përgënjeshtroi një urdhër të drejtuesit të policisë në Shkodër për ndaljen e pagës së policëve në ndihmë të prekurve nga tërmeti. Bërin në Shqipëri disa eksperti japonez për të dhënë eksperiencën e tyre në lidhje me situatat e tërmeteve. Një profesore nga Universiteti Tokyo Stan Tiranë se dëmtimet e godinave janë shumë serioze, ndaj duhet bërë një skanim i plot i situatës. Invamula dhe 50 artistë të tjerë mblidhen të dielën Tiranë në një mbrëmje humanitare për familjet e goditura nga tërmeti. Nismës së sopranës së shquar ju përgjigjen menjëherë dhjetra kolegë. Të gjithë bashkë në një zë solidarizojnë me dhimbjen e kësaj fatkeqësie. Shqipëria merr nga data 1 janar kryesimin e OSBE-s për vitin e ardhshëm. Gjatë një fjalimi në Bratislav, kryeministri Rama tha se kjo është një përgjegjësi dhe sfidë mjaft e madhe për vendin tonë. Prioritetet sipas tij do të jenë kriza në rajon, rindërtimi i besimit dhe siguria në Evropë. Do nisim tani mëngjesisht me lajmet. Kryetari i Bashkisë së Krujës Artur Bushi dhe dy drejtuesit e njësive administrative të Thumanës dhe Fushë Krujës i shmangen interesimit të ABC Newsit që u kërkon informacion mbi situatën pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit. Shumë banorë në këto zona, përfshirë dhe të mbijetuarit në 3 pallatet e shëmbura në Thuman, denoncojnë faktin se pas tërmetit të 21 shtatorit, banesat e tyre ishin dëmtuar, por zyrtarët vendor i kanë rikthyer sërish aty. Tërmeti 26 nëntorit shkatroi 3 pallate në Thuman. Aty humbën jetë 24 persona. Grupi i xhirimit të ABC News udhëtoi drejt dy njësive administrative, Thuman dhe Fushë Krujë, si dhe Bashkisë së Krujës, për të marrë një informacion zyrtar mbi akt konstatime të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Kryebashkiaku i Krujës, Artur Bushi, nuk gjendej në zyrën e tij. Pas disa tentativash të grupit të ABC News për të lidhur me të, kryetari i Bashkisë së Krujës Bushi njoftoi përmes një SMS-je se ka punë shumë më të rëndësishme në këtë ditë. Mbetet pa përgjigje pyetja se pse Bashkia e Krujës nuk sqaron dyshimet e ngritura prej banorëve të Thumanës, se 3 pallate që u shëmbën ishin dëmtuar që nga tërmeti 21 shtatorit dhe ishin të pabanueshëm. Jashtë kamerave, banorët kanë deklaruar se pas tërmetit të parë për disa ditë, ata kanë qëndruar në çadra dhe më pas janë futur në shtëpitë e tyre, pasi askush nga qeveria vendore nuk mori asnjë mas. Zyra e informacionit në Bashkinë e Krujës i tha ABC News se kryetari ishte në Fushë Krujë dhe në Thuman, së bashku me inxhinier, duke kryer inspektimet në terren. Ndërsa në njësinë administrative Thuman, u përgjigjën se drejtuesi i kësaj njësie gjendej në Krujë, në mbledhje me kryetarin e Bashkisë Bushi. E sigurt është se njëra nga këto palë nuk thot të vërtetën, dhe akoma më e dukshme është se këta drejtues institucionesh po i shmangen interesit të medias në këtë situatë. Një kërkesë zyrtare për informacion Bashkisë së Krujës i është drejtuar edhe nga Partia Demokratike. Kërkesa ka 5 pyetje, të cilat lidhen me dyshimet e ngritura nga banorët e Thumanës. Ndërsa prokuroria ka nisur hetimet dhe ka sekuestruar të gjithë dokumentacionin që i duhet për hetim. Burime nga organi akuzës në Krujë bëjnë me dije se janë marrë mostra në çdo objekt të dëmtuar. Gjithashtu prokuroria i ka drejtuar një kërkesë Bashkisë së Krujës që asnjë objekt tjetër të mos shëmbet, pa qenë të pranishëm ekspertët e prokurorisë. Po një burim saktëson se janë marrë në pyetje të mbijeturit e 3 pallateve që u shëmbën nga tërmeti 26 nëntorit në Thuman dhe banorë të tjerë.
Olsian Qela, kryeprokurori i ri vendit, i cili sot mori detyrën nga paraardhësia e tij, Arta Marku kërkoi hetim sa më të shpejt lidhur me ndërtimet e dëmtuara nga tërmeti. Shefi i organit akuzës theksoi se në këtë situatë pas tragjedisë, njerëzit presin drejtësi. Olsian Qela ka marrë detyrën si drejtues i ri i prokurorisë së përgjithshme të vendit. Kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku i ka dorëzuar detyrën Olsian Qelës para vartësve të tij në prokurorinë e përgjithshme. Jam munduar që prej ditës parë që kam ardhur në këtë detyrë të punoj me përkushtim dhe me integritet, ashtu si duhet bëj në fakt çdo zyrtar i këtij shteti. Jam shumë e lumtur që detyrën ja pasoi një ish shokut tim të klasës. Duke u ndalur tek situata kritike në vend pas tërmetit, kryeprokurori Qela theksoi se përgjigjja që prokuroria duhet të jap është drejtësi, atë që kërkojnë edhe njerëzit. Sot ne ndodhemi në një fazë pak të vështirë. Vendi po përballet me një krizë shumë të madhe për shkak të ngjarjeve të ndodhura në fund të muajit nëntor. Besoj se përgjigjja që prokuroria duhet japi në rastin konkret duhet të jetë do të spikas në raport ndoshta dhe me atë që po bëjnë institucionet e tjera, pasi njerëzit sot kërkojnë drejtësi. Njerëzit sot kërkojnë që më në fund në këtë vend të fillojnë të bëhen gjëra konkrete dhe është një rast, pavarësisht se vjen nga një fatkeqësi shumë e madhe për vendin, është një rast ku ne do të tregojmë që jemi në lartësinë asaj që pret vendi, që njerëzit presin nga ne. Kryeprokurori i ri Olsian Qela tha se tashmë vendi ka hyrë në një fazë të re të drejtësisë, që kërkon angazhim të ri edhe nga prokuroria e përgjithshme. Tani hym në një fazë të re, është faza ku po ndërtohen institucionet e reja të drejtësisë dhe kjo patjetër kërkon një angazhim të ri, kërkon një konceptim të ri për mënyrën se si ky organ duhet funksionojë. Besoj se janë mundësi, ekziston mbështetja dhe kemi kapacitetet për t'i dhënë vendit një të ardhme më të mirë. Pas dorëzimit të detyrës që mbajti në mënyrë të përkohshme prej 2 vitesh, ish kryeprokurori Arta Marku është larguar nga prokuroria e përgjithshme me taksi. Arta Marku është zgjedhur së fundi antare e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ndërsa tashmë pritet të vendoset se në cilën prokurori do të vijojë karrierën. Olsian Qela u zgjodh nga kuvendi me 101 vota pro si drejtuesi i ri i prokurorisë së përgjithshme për 7 vitet e ardhshme. Prokurori Qela ka hetuar disa nga dosjet më të bujshme, si Qërzi Braka apo grabitja në aeroportin e Rinasit në vitin 2016. Kryeministri Edi Rama ka bërë të ditur nga mbledhja e sotme e qeverisë se ndurës 60 kompania në vendin e tij për ndërtimet e dëmtuara. Rama tha se punonësit e administratës nuk do të marrin shpërblime për festat e fundvitit dhe u kërkoi ministrave të jenë më pranë njerëzve të prekur nga tërmeti. Duhet të ndajmë orë të çdo dite me këta njerëz. Me këtë porosi, kryeministri Rama u tha ministrave se festa për vitin e ri nuk do të ketë. Është një vendim që ndalon rreptësisht përdorimin e fondit veçantë në vitin buxhetor 2019 për veprimtari social-kulturore dhe shpërblime punonjësish institucione për vitin e ri, për darka e për valle. Pjesë nga rroga e ministrave dhe deputetëve nuk u janë mbajtur, shtoi Rama. Refuzoi komplet atë shpifjen tjetër që me pas kemi detyruar gjithë punonjësit t'japin lek nga rroga se s'kemi lek. Pasqyrimi i ngjarjeve të tërmetit nga media ka qenë jo korrekte për të, ndaj me shpejtësi do të ndërhyet në ligjin që ende nuk e ka marrë kartonin jeshil në parlament. Në këtë seancë duhet të përcaktojmë një klauzol veçantë në ligjin antishpifjes që besoj të hyjë në seancë në datë 19 në fund për gjendjen e zakonshme. Shpifja në gjendje të zakonshme është e dënueshme. Shpifja në gjendje të zakonshme duhet të jetë super dënueshme. Lajmet e rreme dhe lodrat mediatike në situata si kjo që kaluam janë kriminale. Në mbledhjen e 10 të Këshillit të Ministrave, Rama bëri me dije se do të hartohet edhe një ligj të ri për rindërtimin. 60 kompani në Durrës janë të regjistruara nga policia dhe hetimi përkatës
si kompani që lidhet me godina të dëmtuara, është shumë e rëndësishme që të kemi një ligj të posaçëm për rindërtimin. Për rindërtimin, kryeministri Edi Rama shpreu dhe një shqetësim tjetër. Sipas tij, vendi nuk ka mjaftueshëm punëtor dhe do të jetë nevojshme sjellja e tyre nga jashtë. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu përgënjeshtroi një shkresë të drejtuesit policisë në Shkodër që urdhëronte mbajtjen e pagës së policëve për të ndihmuar familjet e goditura nga tërmeti. Veliu tha se çdo kontribut ka qenë vullnetar dhe se efektivët e policisë nuk kanë dhënë asgjë nga paga e tyre. Ky urdhër i firmosur një ditë pas tërmetit nga shefi i policisë së Shkodrës detyron policët që të dhurojnë patjetër një pjesë të rrugës. Madje sasia e parave që do të dhuronte çdo polic ishte përcaktuar nga Niko Ibrahimaj në raport me gradën e efektivëve. Pas reagimeve të mëdha në media, drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu tha se askush nuk ka dhënë para jashtë vullnetit. Dua të falenderoj një për një të gjithë punonjësit e policisë së shtetit, por edhe familjarët e tyre që kontribuan me vullnet sipas mundësive duke bërë të mundur mbledhjen e shumës 104.350.000 lekë të vjetra, e cila u depozitua në platformën i Albania. Gjithashtu, mirëkuptoj edhe 2.600 punonjës të policisë që nuk kanë kontribuar me vlera monetare, por për arsye se nuk kanë patur mundësi. Çdo kontribut nga punonjësit tanë ka qenë krejtësisht në bazë vullnetare. Drejtori i përgjithshëm i policisë tha se specialist për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, po fiksojnë, grumbullojnë dhe administrojnë çdo provë që shërben hetimit për të çuar përpara ligjit të gjithë përgjegjësit për ndërtesat që u shembën apo ato që kanë pësuar dëmtime serioze, qofshin këto biznesmen apo në punës të administratës. Ekspertë të sismiologjisë dhe ndërtimeve të huaj dhe vendas kanë diskutuar sot në një simpozium në Tiranë për situatën pas tërmetit. Sfidat e sotme në industrinë e ndërtimit dhe rimëkëmbja ndaj rreziqeve natyrore, marrshkaz nga tërmeti 26 nëntorit, mblodhën në një simpozium ekspertët më të mirë vendas dhe të huaj të fushave të inxhinierisë, planifikimit dhe arkitekturës. Të pranishëm në aktivitetin e mbajtur në Tiranë ishin dhe ekspertët japonesë. Profesori e Universitetit të Tokios, Ai Kubota, foli për rëndësinë e bashkëpunimit mes ekspertëve për të menaxhuar sa më mirë situatën. Ka shumë rëndësi që të mbledhen sa më shumë të dhëna pas dëmeve të konstatuara në mënyrë që të planifikojmë edhe rikuperimin. Duhet ekspertë të bëjnë llogaritjen e dëmeve nga tërmeti dhe më pas duhet të shohim se çfarë mund të bëjmë. Është shumë e rëndësishme që ekspertë ndërkombëtar, përfshirë edhe ata japonezë, duhet të bashkëpunojnë me ata vendas për të ecur para në këtë proces. Dëmet nga tërmeti janë serioze dhe njerëzit po i vojnë shumë këto pasoja. Ka shumë rëndësi të jemi të kujdesshëm me ndërtesat e dëmtuara që kanë marrë krisje të konsiderueshme. Duke marrë shkas nga situata në të cilën ndodhet vendi ynë, profesoresh Lulieta Bozo thekson se ka shumë rëndësi përfshirja e ekspertëve ndërkombëtar që kanë kaluar fatkeqësi nga tërmetet. Ekspertët më të mirë do të ishin nga vendet që kanë provuar dhe i provojnë vazhdimisht tërmetet, se ata kanë eksperiencë në këtë fushë. Unë mendoj që tonin këtu do ta japin ekspertët vendas, patjetër dhe grupi do të jetë i përbashkët. Domethënë duhet të jetë edhe një refleksoj, jo njerëz pa eksperiencë. Një faktor tjetër që ka ndikuar në tërmetin serioz të ndërtesave sipas profesoreshës Bozo është dhe mungesa e projekteve të mirëfillta, pasi ka dhe shtëpi pa themele. Ndërtime që janë bërë fare pa projekt, jo vetëm pa projekt, po janë bërë dhe pa specialist, secili ka grumbulluar sa para, dhe fillon të ndërton shtëpinë sipas mendjes vet. Ndërtimi i qoftë edhe një godinë e një haçe është një problem teknik dhe nuk mund të zgjidhet nga njerëz që janë profan. Njerëzit janë të papërgjegjshëm, kanë ndërhyrë poshtë, kanë prishur themelet, kanë hequr muret, edhe ajo ndërtesë ka pësuar dëmtime. Por si duhet ndërhyrë në ndërtesat që tashmë kanë pësuar krisje dhe dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit? Mos bëjmë arna për ato që i dim që janë në fund të jetës, nga 50 deri tash i thonë janë 69 vjet. Ai ka apo s'ka dhe 10-15 vjet, se çdo objekt ka jetësinë e vet. Të vjetra kanë qenë me tullat asaj kohe, me teknologjinë që ka qenë në vitet 50. Si ti bësh një arnim, asaj është armë. Më mirë, hiqe të gjithë, riorganizoje zonën.
Gjatë një takimi me kreun demokrat Lulzim Basha, banorët e një pallati 12 katësh në Durrës thanë se asnjë zyrtar apo ekspert nuk ka shkuar për të bërë vlerësimet padje sipas tyre. Kryetari i komanduar i bashkisë Julian Varfi po i trajton me përçmim. Banorët e një pallati 12 katësh në Durrës ende janë në mëshirë të fatit. Ata ankohen se ende nuk është bërë vlerësimi i kompleksit ku ta banojnë dhe kërkojnë ndihmë për të njohur nga afër me situatën ku ata ndodhen. Kreu Demokrat tha banorëve se është domosdoshmëri rritja e numrit të vlerësuesve të certifikuar nga shteti. Nga toka deri në 5 katësh duhet zhveshur për të parë kolonat tonë. Pra nuk dhan garanci për të futur. Ajo që po kërkojmë ne është të rritet numri vlerësuesve. Po vlerësuesi duhet të jetë certifikuar nga shteti. Mes Durrës në sy të gjithëve. Secili ka hallën e vet, unë e kuptoj. Dhe kjo është voluminoze. Kam hallën për vëmendjen unë. Voluminoze. Prandaj ka marrë. Ne sjellim sa më shumë vëmendje, këtë kemi në dorë tash. Sjellim sa më shumë vëmendje. Një banor i këtij kompleksi tregoi se sekretari i komanduar i bashkisë së Durrësit, Julian Varfi, i është përgjigjur me arrogancë shqetësimit të tij. Van Gjushi Junior, Julian Varfi. Ky i ka thënë s'du me ditë për ty. Po, më tha, s'du me ditë, tha, i këpu qafë që ka ata janë dram. Ky zotëria figuron me raport mjekësor, ky s'duhet ishte në punë. Ditën që e kanë emëruar në kryetar, ka qenë 5 ditë me raport mjekësor. Thashë, i kam 3 fëmijë dhe vetë, thash, ku shkoj, thashë. Kimi interes se para këpu qafë një ka dy tha mua. Më pas, Basha shkoi pranë banorëve në lagjen numër 17 në Durrës, ku situata është e njëjtë. Gjatë bashkëbisedimit me një banor me bindje socialiste, Basha tha se po të ishte në qeveri, të njëjtën gjë do t'i kërkonte opozitës, sillen në vëmendje të rasteve që kanë problematika. Unë jam i forcës kundërshtare me ju. Dhe të falenderoj që më dëgjon me respekt dhe unë të falenderoj që je këtu mes nesh. E rëndësishme që ne të sillim zërin tuaj, shqetësimet tuaja. Edhe po të ishin rolet ndryshe, edhe po të ishim në qeveri ata në opozit, këtë do kërkoja nga ata. Nuk do kërkoja të bënim fotografi bashkë. Do kërkoja merrni zërin e njerëzve na e sillni dhe shikoni si po e bëjmë ne punën. Se këtë detyrë ka opozita. Po u shkri opozita s'ka më kushti mbroj. Basha u premtoi banorëve të kësaj lagjeje se do të jetë në krahun e tyre dhe do të lejojë të bëhen padrejtësi në kurrizë të njerëzve. Banesa e Haxhi Meras në gjorm të Kurbinit është kthyer në Rënoj. Kjo familje prej të ditësh po qëndron në një magazin pa energji elektrike dhe në kushte as pak normale. Edhe pse kanë kaluar 11 ditë nga tërmeti që shkundi disa qarqe të vendit, dita ditës thellohet arta e dëmeve. Gjormi i Kurbinit është goditur nga tërmeti dhe këto pamje të këtyre rënojave s'ka nevojë për shumë koment. Banesa Haxhi Meras duket sikur nuk ka ekzistuar. Çifti Meras tregon se stre e tyre tani është një magazin pa dritë dhe me kushte të këqija. Pri asaj kohë ku banoj ju? Këtu, ja, këtu e kam pas magazin për bidonat. Tu ma kish s'ka. Kam pas një gjallë vogël 9 vjeç, ajat me rrukret. Ku është tani? Ka i ke nënë vet në Laç. S'kina ku më flet. 3-4 vjetë që dhe e shova ke ama. Për zonë që dhe kina një mdishek në badanijat. Mas si zhon kina një 4-4 net që ashtu kina një cup-cup. Të shteni që shtu do të rejim shkum ke komuna ma muras dje. Me gjithë burin, i tham s'duma si zhon për jush, veç dum i flet qadër, se t'him mren. Mës mërdhifim ata, sa ne kina shkrujt, qadrat kënart, kina s'ka pro kusht. Haxhi u thot se në 8 ditë, vetëm një pak komendima ushqimore kanë marrë, aqsa për të mbajtur frymën gjallë. Një ma ushqimore kanë sel, i pako. Një pako? Po. Nga banorët mësohet se në gjorm, grupet e vlerësimit të dëmeve nga tërmeti nuk kanë shkuar për të parë gjendjen e banesave të tyre. Banorët e fshatit Delbënisht në Laç ankohen se askush nuk po i ndihmon në këtë situatë. Për ABC News banorët thonë se për ta nuk ka mjaftueshëm çadra, ndërsa banesat paraqesin rrezik. Banorët e fshatit Delbënisht të Laçit janë haruar nga shteti. Tërmeti 26 nëntorit edhe në këtë fshat ka kthyer disa banesa në gërmadha. Numërojnë rreth 10 shtëpi të rënuara dhe 2 prej tyre janë të familjes të Ndoc Gjokës dhe Leonard Vatit. Ata ankohen për autoritetet që nuk ju ka rënë në mendje të shkojnë të shohin dëmet. Është dëm tu më të masën në nësi apin dëmë të shi. Mirë si kam pështu fëmijët. Çfarë ju kanë thënë? Ja vetëm sa kanë shikuar, domethënë ato inxhinierët halas kanë ardhur. Inxhinierët janë si mëna për caktin se a banueshme apo banueshme. I qadër për në makis s'ka, më parë mëram se sa ka dy në hava, i ka put në litarët e qadrës, era. Priksuin ose që tërmet i fort, në prikalem majë.
Mora fëmijë krah dhe dola me vrap kur ngjëm të rëndit. Me frikë më, që tërmeti. Sa vetë jeni kanë marrë? 3, me djalin dhe nusën. Tani ku banani? Tani kam marrë shpejmi që rap në laqë, se me përshë dhe shpia babit poshtë, s'kam ku me nej. Sa për momentin. Po, keni kërku çadër? Po, kena kërku i herë, thonë s'kina, dhe si ka ma, se mora me shpejmi. Jo vetëm këta banor, por dhe të tjerë të këtij fshati kanë të njëjtin hall. Unë jam veti 5 antar familje, do më kry familjar, vetë jam edhe invalid. Edhe nuk kena ku tjetojmë, kena shku në bashki. Do vim sot, do vim nesër. Keni marrë çadër? Ja. Ushqime? As si gjanë botë. Pse? Shkop, prit në delbif se do të vim. Vim për orë, vim për gjysore, do të bjem çadër, do të bjem ushqime, do të bjem veshmafje, as si gjanë botë bash. Më sigurojnë mu që nuk gjenë gjanë, futem me flejnë mëren. Fëminë s'më në fusë më. Pleshti kam marrë. Me zërë, mos ratër me i kam qitë për jashtë, se halën e kam invalide. Babën pensionist, 2 ka me djallën e kam me azëm. S'mun, shdi që veç zotin e pas në dorë, ma nëse di. Që me tha. Dë bënë në qadër tash? Më qadër, s'kam që dy rrim. Në delbënisht të Laçit, rreth 80 banor jetojnë në qiell të hapur, edhe disa familje që janë pajisur me çadra kanë probleme me të ftohtin, erën e fortë dhe shirat e rrëmbyer. Një pjesë e banorëve të Thumanës që janë strehuar në disa hotelet vogla në Shëngjin ankohen për mungesë vëmendje nga strukturat shtetërore. Banorët e disa zonave të dëmtuara nga tërmeti dhe kryesisht ata të Thumanës janë ndarë në 3 hotele në Shëngjin. Vëmendja e mediave dhe institucioneve këtë ditë është fokusuar tek hoteli më i madh që strehon shumicën e këtyre banorëve, ndërsa 2 hotelet e tjera me më pak persona janë jashtë vëmendjes. Asnjë nuk ka më interesu. Për ne. Jo, këtu shtet s'kemi pa, vetëm pronar. Kamera e ABC News u përball me zemërimin e tyre. Askush nuk ju ka sjell ilaçe apo rroba për t'u ndëruar. Veç pronari i shkreti çka ka bën për ne. As ndihmë, as veshmati, as i gjë më kujtën, as ilaçe halas mi kanë sjell. Llogaritë. Ka shkruajt 5 veta emrin. Tani na një ilaçe, na një gjë kështu, po na patën, na japin. Sta patim s'kam asnjë lek, mos kam marrë pension akoma. As rroba as gjë, urdhros, siç kam dalë, siç kam qenë punë, urdhros jam. As lloj ndrese nuk e kam as nuk kam marrë. Këto bën shumë premtime pasi gjë se do bën. Na ka lanë mendja për zotin. Ha na thoni ju, ku? Ku të përplasmi? Ku? Na s'kemi pas një këtu. Janë në na prutu në një muaj jashtë mosës qirt. Ku janë lek? Ku jena na? Kam edhe një fëmijë të vogël 16 muaj si ka nevojë të ndrohet 2-3 herë në ditë, edhe për rroba veshmafje, për këtë kena më shumë nevojë. Në hotelet e Shëngjinit janë akomoduar rreth 1300 banorë të prekur nga tërmeti. Ndërkohë në hotelet ku janë akomoduar personat e mbetur pas 3 nga tërmeti 26 nëntorit, ka nisur themelimi i shkollave të përkohshme. Këtë e bën të ditur Ministria e Arsimit përmes një njoftimi për shtyp, ku thotë se kjo është një zgjidhje që nxënësit të mos humbasin më asnjë orë mësim. Ndërkohë Ministria bën të ditur se po merren masat që procesi mësimor të garantohet në mjedise të përshtatshme, të bëhet gati programi mësimor, nxënësit të pajisen me tekste shkollore dhe materiale pune, njëkohësisht të sigurohet shërbimi i domosdoshëm psikosocial. Një tjetër zgjidhje provizore sipas Ministrisë së Arsimit është vendosja e nxënësve në shkolla më të afërta duke u siguruar transportin. Mësimi në shkollat e Tiranës, Durrësit, Shijakut, Krujës dhe Kurbinit do të nisë ditën e hënë në datën 9 dhjetor. Ndërkohë studentët në fakultetet e Universitetit të Tiranës do t'i kthehen auditorëve në datën 10 dhjetor. Drejtoresha e gjimnazit Sami Frashëri në Tiranë Uta Dobi është shkarkuar nga detyra. Lajmi konfirmohet për ABC News nga burime në drejtorinë arsimore rajonale në Tiranë. Nuk bëhet i ditur motivi shkarkimit të drejtoreshës Dobi, por të njëjtat burime thanë se nuk ka treguar përgjegjshmëri në punë. Të tjera burime nga shkolla Sami Frashëri thonë se një ditë pas tërmetit të 26 nëntorit në shkollë janë lejuar të hyjnë nxënës për një provim të paracaktuar. Kjo shkollë ka pësuar dëmtime të rënda nga tërmeti dhe futja e nxënësve brenda mjediseve të saj ka vënë në rrezik jetën e tyre. Sopranoja e njohur shqiptare me famë ndërkombëtare, Inva Mula, fton të gjithë artistët në një nismë sa artistike, aq dhe humanitare në ndihmë të familjeve të goditura nga tërmeti. Indiferenca vret, ndaj sopranoja e njohur Inva Mula ka ndërmarrë iniciative në një seri mbrëmjesh humanitare për t'i ardhur në ndihmë familjeve të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Tërmeti ishte diçka që ndoshta rizgjoi
ke secili nga ne dëshirën për të kontribuar, dëshirën për të qenë bashkë, dëshirën që të reflektojmë që më në fund njeriu asnjë gjë nuk mund ta bëj vetëm. Ne ftojmë jo vetëm artistët, ftojmë art të dashtit, ftojmë të gjithë ato që munden me një kontribut sado modest. Por jemi pikat e ujit, që ka thënë Nën Tereza, që pa të cilën nuk do bëjë një oqean. Do të konsiderojmë të gjithë si pika uji për të arritur një kontribut që të jetë një kontribut i konsiderueshëm dhe mbi të gjitha të jetë një kontribut që të ketë një vlerë të madhe të një shoqërie që nuk është më indiferente ndaj asaj që ndodh në Shqipëri. Artistja tregoi atë çfarë pa me sy në Durrës. E prekur thellë, mendoi që artistë të zhanreve të ndryshëm të bëhen bashk. Unë vajta vetë në Durrës dhe pash, dhe ju them me plot gojë që gjendja vërtet është shumë e rëndë. Është kur shikon dhe prek gjendjen në terren, e shikon që nevojat janë të jashtëzakonshme dhe ndoshta nuk ishte emocionalisht do ishte shumë bukur të ishte në Durrës, por teknikisht edhe teatri kishte disa dëmtime, ne e kthyem në Tiranë, duke qenë se është Tirana ajo që ndoshta ka potencialin edhe artistik, ka dhe potencialin intelektual, ka dhe potencialin e një salle dinjitose siç është kjo për ta zhvilluar këtë aktiviteti. Kjo mbrëmje humanitare, sipas Mulës, është ndërtuar mbështetur fort në mesazhe. Kjo është një mbrëmje humanitare që secili nga ne të sjelli diçka, mbi të gjitha të sjelli një mesazh dhe ne të arrijmë që të prekim atje ku mundemi, edhe me ndihma të vogla për të arritur diçka të madhe. Ju thash që artisti shqiptar e ka për detyrë, unë e pata këtë si një domosdoshmëri që më erdhi dhe për një herë e ndava me miqtë e mi, me gjithë miqtë që jemi këtu dhe me të tjerë që do t'i kemi në skenë, dhe në asnjë moment nuk ndjeva hezitim, përkundrazi, domethënë kjo ide ime fillestare gjeti një mbështetje kaq të madhe dhe shkoi përtej imagjinatës time për të bërë vërtet një aksion të bukur. Aksioni humanitar starton në Tiranë për të përvijuar deri në fund të dhjetorit në disa qytete të Shqipërisë. Do nëse jemi një javë gjysmë largë nga tërmeti që goditi vendin, shumë persona vazhdojnë të jenë të tronditur psikologjikisht. Studimet kanë treguar se mënyrat e ushqyerit ka një ndikim të fortë në humorin e secilit, cilat janë ushqimet që duhet të konsumojnë në këtë kohë dhe ato që duhen shmangur, na i tregon nutricionistja Albana Daka. Ankth, frik, panik. Ndjesitë të tilla vijojnë të shoqërojnë shumë prej nesh, ndërsa i kthehemi normalitetit pas fatkeqësisë natyrore që goditi vendin. Që të kalone sa më lehtë tronditjen psikologjike, mjekja nutricioniste Albana Daka sugjeron të bëni kujdes me mënyrën e të ushqyerit. Ajo ndikon në gjendjen psikologjike dhe humorin. Ne kemi disa, po themi, hormone apo më sakt neurotransmetues në organizëm të cilët ruajnë atë që themi gjendjen e komoditetit psikologjik, që në krye është serotonina dhe e ndihmuar kjo nga dopamina dhe endorfinat e tjera. Serotonina është një neurotransmetues që në 95% të sasisë së vet prodhohet në zor. Dhe që ne të kemi një serotonin në sasitë optimale, duhet që aminoacidet që formojnë serotoninën ose substancat që nxisin prodhimin e serotoninës të marran nga ushqimet të jenë në sasi të mjaftueshme. Por cilat janë disa nga ushqimet që na ndihmojnë kur jemi të stresuar? Janë ushqimet që përmbajnë sasitë e lartë triptofani, që janë si ushqime shtazore ashtu edhe bimore, prandaj ne në këtë kohë themi që të marrim sasi të proteinave të mira shtazore, siç janë peshku dhe peshqit me yndyrë, siç janë mishi, po kryesisht mishi i bardhë. Proteinat të tjera shtazore janë bulmetrat, për shembull tek fëmijët dhe tek moshat e treta rekomandojmë që në vaktin e darkës apo edhe para gjumit të merret një gotë qumësh e cila është shumë e pasur me triptofan dhe bën që të rritet serotonina në sasi të konsiderueshme dhe të kemi një gjumë të qetë. Të tjera janë veza nga produktet shtazore.
çokolata apo kakaoja, por duke thënë çokolata fondente, pra mbi 70% kakao është shumë e mirë sepse ka nivele shumë të larta të grupit të vitaminave B, të magnezit, të cilat rrisin prodhimin e serotoninës, plus që dhe ato vetë përmbajnë një sasi serotonine. Edhe konsumi i moderuar i kafes, themi gjithmonë konsumi i moderuar, duke mos kaluar më shumë se 3-4 kafe në ditë, për moshat e mesme dhe ato të treta, jep efekte shumë të mira në nivelin e serotoninës. Të gjitha jeshilliqet që ne i kemi me shumicë, të gjitha llojet e frutave dhe frutat e pyllit, nëse jemi treguar të kujdesshëm dhe kemi ngrirë disa fruta pylli gjatë stinës së verës, të integruara këto në kos janë një vakt shumë i mirë. Ndërsa ushqimet e shpejta, sipas mjekes nutricioniste Albana Daka, janë ato që duhen shmangur. Duhet të jemi gjithmonë larg ushqimeve të ëmbla me sheqerna të procesuara dhe ushqimeve të rrugës. Të gjitha këto do të agravojnë gjendjen tonë psikologjike, do të ulin procesin e tretjes, duke ulur procesin e tretjes do të ulin gjithashtu edhe prodhimin e serotoninës. Një sugjerim, doktoresha ka dhe për stafin e hoteleve, ku përkohësisht janë sistemuar personat e mbetur pas tre, nga tërmeti i 26 nëntorit. Nuk duhet të fokusohen edhe restorantet për ushqime të shpejta, patatet skuqura apo gjëra shumë të shpejta, sepse do ndikojë shumë keq, realisht shumë keq në shëndetin e fëmijëve, edhe të moshës së tretë, po të gjithëve kryesisht. Kështu që vaktet e thjeshta, gjellrat e thjeshta që ne kemi, duke integruar proteina shtazore, peshkun apo pulën, duke pasur gjithmonë vaktet ndërmjet me fruta tona të stinës që janë gjitha me shumë ngjyra të pasura me antioksidant, janë ushqimi më i mirë. Nuk ka nevojë dhe padyshim që kemi nevojë për drithra, po për drithra komplet, unë mendoj që nuk ka nevojë për këto vaktet, makarona pa fund, oriz pa fund. Qeveria do t'i paguajë këtyre hoteleve 20.000 lek për çdo person, të cilët i siguron ushqimin dhe fjetjen. Shqipëria do të drejtojë nga data 1 janar OSBE-n. Në ceremoninë zyrtare të kalimit të presidencës, Edi Rama tha se ky është një moment historik për vendin tonë, teksa stafit shqiptar që po punon në këtë sipërmarrje të re i kujtoi se ky vit do të jetë një barë e rëndë sa një mal për Shqipërinë. Pas mbledhjes së qeverisë në mëngjes në Tiranë, Edi Rama u nis për në Bratislav, aty ku filloi menjëherë punën për fjalimin e tij në ceremoninë zyrtare, ku Shqipërisë i kalohet presidenca e radhës e OSBE-s. 198 cm kryeministrore nuk mund të rrinin poshtë tavolinës. Përpara se të mbante fjalimin, ai u takua me ekipin shqiptar që do të punojë për këtë presidencë. Mirë shumë. Tani e keni qartë që çfarë është kjo? Akoma jo. E keni qartë që çfarë lloj mali duhet me mbajtë në kurisë, kështu që Aty u takua dhe me ish deputetën e tij, Ermelinda Meksi, e cila punon në OSBE si eksperte jo qeveritare prej vitesh. Por Meksi nuk e pranoi ftesën e Ramës për një foto të përbashkët me ekipin shqiptar. hajde çuna vendi. O zysha. Po hajde më çon si ka dhe mos mirë si dush. Çdo vend që ka marrë presidencën e OSBE-s është përfaqësuar nga ministri i jashtëm, por Edi Rama në këtë rast nuk e la triumfin Gencakajt. A nuk është vërtet e mrekullueshme? Shqipëria do të marrë zyrtarisht më 1 janar presidencën e OSBE-s, saktësisht 45 vite pas themelimit të saj. E dini që 45 vite më parë Shqipëria me zërin e diktatorit komunist Enver Hoxha ishte i vetmi shtet evropian që jo vetëm refuzonte të bëjë pjesë e OSBE-s, por edhe mohonte. Sot për Shqipërinë ky është një moment historik. Është kryeministri i një vendi që për më shumë se një viti është në një krizë politike të thellë të pazgjidhur, por Edi Rama zotohet të punojë për të zgjidhur konfliktet botërore. Kriza në Ukrainë dhe rreth saj mbetet sfida më urgjente e sigurisë në Europë. Është e papranueshme që konfliktet e zgjatura në rajonin tonë vazhdojnë të marrin jetë njerëzish. Prandaj përpjekjet për rezoluta të zgjidhjes konfliktit do të jenë në krye të agjendës për presidencën shqiptare. Deri më tani, presidencën e OSBE-s e ka patur Slovakia dhe pas nesh, në vitin 2021, do ta marrë Suedia.